Kurani vam larë në gjuhën e Nuhut, pejgamberit Zotit, i thash popletim, kërkoni falje se Zotit ju falë, ju zbret juve shime bëllë nga qeli, ju jep juve pasuri dhe fmi, ju jep juve kopshte dhe gjennete. E thënë ulemat, gjoja parë kur kërkon falje, të falë Zotit gjinave, gjoja dy duke kërku falje, të shton riskën e begatin, ta bo këtë botë gjennet. Se të ka falë, dhe e të që e ka falë, pra s'ka pëse të dënohet, a ishi nuk dënohet, begatohet laj dhe motër e bekume. Dhe është shumë e rëndësishme. E treta, me shtush, sa më shpesh fjallën, la haule, wa la quwwete illa billah. Shpesh herë mendojmë se njëri u ka ndorë diçka, shpesh herë mendojmë se dikush do të na bojë gjëmën, mendojmë se dikush do të na nderoj pa fund. Këto janë vetëm sebepe. Fjala la haula wala quwwata illa billah do thotë s'ka fuqi dhe forcë, nuk lëviz asgjë, nuk vjen asgjëthja nga pema pa lehen dhe fuqinë e Zotit. Sa më shpesh të thuaj këtë, aq më shumë mbështetesh Zotit dhe kupton që njerëzit janë vetëm sebep. E katërta ka thonë elidhu, tha shpeshtoni. Dhe këto tjerat i kanë deri diku këtë e kemi harru pak. Tha shpeshtoni duke thonë jo dhe l'gjelali o l'ikram. Kjo, ka thonë Kurani, kullu men alej hafan, tha çdo gjë që është në tokë, Surë Rahman, tha çdo gjë që është në tokë, do shduket, o jep hawe që hura bike dhe l'gjelali o l'ikram. Çdo gjë që është do shduket, betet vetëm Zotë ju në lërsuar, i madhëruar dhe bujar i madhë. Nga kjo, pejgamberi alej selam ka thonë, thoni sa më shpesh, ja dhe l'gjelali, wal ikram. Kjo, si thënje, të nxjerrë nga ignoranca. Pse? Ja dhe l'gjelal, ati që dhe vla dhe modër të bega tofti madhi, zot, gjelal ka kuptimin e zotit si, i përsosur, bukuris pa fundme, madhështis absolute. Kur thoi, ja dhe l'gjelal, kam baru, ma të tjerët janë gjithë veqë. A i është i përsosur i skat meta, a i është i bukri pa fund, dhe a i është madhështori suprem. Kurse ikram, ja dhe l'gjelali o l'ikram, kurse ikram, vjen nga kerim, që do thot, e sa tjepaj, pa fund tjepaj. Kerim, bujar, ikram, është a i që të bon ikram, pra a i që të kanë deru, edhe ne, vlezër, motra deruar, nuk i kemi gjithë të të mira, vetëm se nga i.